Ian Glen. Te dic un suspiro. Sieni. Që është heroina e Partisë Socialiste të Thierrit. Sieni. Si keni qenë? Si dukesh? Në shëndet, ka një javë kam ardhur. Pse je gjithmonë me inat? Nuk jam me inat. Jam me qefin më të madh se do marrësh mandatin e tretë. A të vdes motra jote. Do ta marrësh se s'bën. Hajde të kalosh mirë. Faleminderit. Në fakt kemi ndërhyrjen tek Muzeu Etnografik, shtëpia e Kadare, tashmë shpirt të Muzeu Kadare, sokaku i të marrëve dhe itinerari Eduard Lirë. Më falenderoj se të jemi në vazhdimësi të projekteve të ndërhyrjes në rritë muzear, ashtu si kur dhe premtuat edhe fatet e të ndërhyrjen në Muzeun e Armëve dhe Muzeun e Gjirokastrës në pjesën e brëshme të Kalas. Kjo zonë ka marrë qasje tjetër që me ndërhyrjet që po bëjmë gjithë pjesa këtu po vazhdojmë po të shohim me hotele. Si e? Dhe hotele me standarde vërtet larta. Gjithë pjesa si këtu kjo do transformohet komplet me një panë muzeale. Edhe shtëpia e Kadares do ta bëjë tashti me një muzealizim. Muze Kadares. Komplet. Dhe faktikisht Muzeu Etnografik do jetë një muzej që do ketë përmas kombëtare, do jetë një muzej kombëtare etnografik, pavarësisht në kuptimin e status, siç është marrë ubi, pavarësisht se është Muzeu Etnografik i Gjirokastrës. Po, siç është ikonografia në kort. Kort, po. Tre pika, tre komponente, një pika rëshë, është Muzeu Etnografik, është Muzeu i Kadares, është dhe shtegu i Eduard Lirit, që konsiston në gjithë rrugëtimin që Eduard Liri ka bërë për gjatë zonës historike, krijohen balkonata, krijohen viewpointe, me të njëjtin, duke parë me të njëjtin perspektivë si që ata e kanë parë. Së bashku me sokakun e të marrëve, ku do ketë dhe një mobilim urban, pika qëndrimi, njerëzit mund të lexojnë, mund të shikojnë, pra duke kryer dhe një muze të hapur të komponentit. Ky është pjesë e gjithë ndërhyrjeve të programit të financuar nga kredia e bandës botërore të zhvillimin urban dhe turistik, që së bashku me qafën Tazari, së bashku me ndërhyrje në kanal e Gjirokastrës, dhe ato të këtë ndërhyrje të rëndësishme në vazhdimësi. Po për të forcimin. Po, dhe sheshin për të sheshin në pjesë. Do bëni diçka për të sheshin. Është hapësi private, por ne do të ndërhyjmë. Jo, private do bëni diçka se mos, po them me ja marr me bë gjë, po me ta sistemuar. Kemi filluar negocierat me pronarin, me negocierat po është dakord që të bëhet një pjesë për të kaluar. Po po të shtroheni në një mënyrë të caktuar, shtroheni me gjë, bëni diçka, pastaj private s'ka problem. Patjetër. Edhe këto tela dhe këto duhen parë që mos jenë pengesë vizuale. Po të bëhet ndonjë stacion, një stacion i bukur këtu. Dhe kjo është kuruar nga Ahenon, po, po. A i të bërë marubin. Garanci për sukses. Garanci të firmas batuese është ai nga firma që ka bërë pazarin, edhe që ka nxjerrë këtë punë më shumë të bukur, edhe këtu do të dalë një standard. Super.